Që jeni të skllavëruara te Edi Rama dhe te Sali Berisha për një rrogë 500 euro. Dilni dhe tregoni të vërtetën, oj bushtra, dilni nëpër televizione, tregoni, thoni që s'jemi të afta për mësuese. Fëmijët me aftësi, me talent, ne nuk i kemi ngritur, thuni. Thujeni, moj, thujeni që nuk i ngrini fëmijët me talent, po vidhni lekët e lyeni e rregulloni fëmijët e ju i çoni nëpër shkolla e shtetit. Oj bushtra, o sistem bushtrash, kurvash, që nga mësuese, psikologe, gazetar, gjithë jeni kurva të gjitha. Jeni të gjitha bushtra dhe e vërteta ime në fund do t'ju shkatroj komplet. Qa rritje rrogash doni ju më? Qa rritje rrogash doni ju, kurva më? Ju s'vendosni njëherë notën si ç'duhet aty më. Vetëm ju ulni notat fëmijëve që janë të varfër. Nuk keni ngrit një fëmijë të varfër. Vetëm ngrini fëmijët që janë me biznese, që kanë biznesmen prindërit. O bythqire gra, o ju qifsha robt, e janë kundra sistemit mësuesët, nuk përdorin psikologjinë e edukimit në vlerësimin e notave, nuk përdorin psikologji, nuk përdorin humanizëm, nuk përdorin shpirt, nuk ju dun, mor, nuk ju dun robqimet, mor.